Një tjetër aksident është shënuar në rrugën Shkodër-Koplik duke qenë i dyti i brenda 2 ditëve. 2 mjete motorike janë përplasur me njëri tjetrin. Nga ky aksident janë dëmtuar 2 drejtuesit e mjeteve dhe janë dërguar në Spitalin Rajonal të Shkodrës, të cilët ndodhen jashtë rrezikut për jetën. Policia vendore e Shkodrës raporton se aksidenti ka ndodhur rreth orës 16:20 në fshatin Shtojëri. Mjeti i Ford me targ AA 215 FK me drejtues shtetasin me iniciale AG 30 vjeç, banues në Koplik, është përplasur me mjetin tip Audi A6 me targa të huaja K103B me drejtuesin shtetasin me iniciale FK 37 vjeç, banues në fshatin Shtojëri ku edhe ndodhi aksidenti. Shtetasi me iniciale AG po vinte nga Malësia e Madhe drejt Shkodrës, ndërsa shtetasi me iniciale FK po hynte në shtëpinë e tij. Përplasja edhe pse ka qenë fort, 2 drejtuesit e mjeteve ndodhen jashtë rrezikut për jetën. Rruga Shkodër-Koplik po kthehet në një rrezik të vërtet, duke u bërë burim aksidentesh çdo ditë. Përveç kësaj është edhe një prej akseve me një fluks të lartë, ndaj edhe masat kërkohen që të jenë më të mëdha.